Në munges të opozitës, Ministri Tahiri i thirrua nga Komisioni i Sigurisë për seancë dëgjimore lidhur me situatën e emigrantëve, shpjegoi masat e marra nga Republika e Shqipërisë për këtë çështje. Shqipëria ka marrë masa para prage për të përballuar çdo emergjencë potenciale. Këshilli i Ministrave ka hartuar një plan emergjence për përballimin e situatës sorve të para dhe ditëve të para. Dhe ndërkohë jemi në kontakt vazhdueshëm me partnerët evropian për të pasur një plan shumë më të gjerë. Ne jemi të përgatitur për çdo lloj emergjence në kufirin tonë jugor. Jemi në bisedime me qeveritë e rajonit për të pasur planet përbashkëta të përballimit të emergjencës. Por i pyetur lidhur me kapacitetet pritëse të vendit ton, ministri Tahiri rrezikoi të duket kontradiktor me veten e tij. Është vërtet ajo që thoni, kapacitetet tona pritëse para prake janë thuajse minimale. Kjo edhe për shkak të mungesës një fluksi konstant të ardhjes ose tyrjes në Republikën e Shqipërisë të refugjatëve. Jemi larg për nga pikpamja e kapaciteteve infrastrukturore. Në përfundim të kësaj seance dëgjimore, ministri Tahiri u shpreh mbi ligjin e masave shtesë të sigurisë publike të miratuar nga parlamenti në mungesë të opozitës dhe me votat e LSI-së kundër. Ligji për masat shtesë të sigurisë publike që është miratuar në parlament vetëm para pak kohësh, që në mjedise rekreative të ketë masa shtesë të sigurisë, në shkolla, në kopshe të ketë masa shtesë të sigurisë. Për Tahirin, qytetarët duhet të falin nga liria e tyre për një siguri të përgjithshme.